Eliona ja rikujton Tonit që të drejtën lejen për famër e ka veç Eliona, jo Benita. Ta shmojmë klipin. Ja, bashkë Po mës të sharë që dash. Thash ato flit, thash për neve, ke edhe këto. Ato flit për neve. Po shumë nice. Veç fërë. Hej, ti, a din shka? Me, shkoj them. Vota e babit tonë shkon të une. Po, pollone ta votën qa? Shujti. Eliona ka fillu mund gjallë në loj. Kjo nuk do në diskutim. Nuk më pëlqej ma herët kur e boni diskutimin për që i ka thonë Toni jo jena jashtë të taku, nuk jënë taku jashtë, nëse i ka thonë Toni atër është lojë Tonit edhe bjen prej edhe bjen grop keq, ama për që tu, bravo i kovë, se o të lujt fix loj, me po Benitën gjeloze, me mi tregu Tonit fuqien që e ka, kjo ideja, baba vetë ma ka votën, nuk është thjesht të thënë, vëden, Toni piqelet loj, pa pas nështë plan Toni me boloj piqelet loja, kjo është pak po e sigurt, a do të ketë diçka mes të tyre dyve, ose a do të ketë një treshe, një trekëndsh, mbetet mu pa. Qysh është e jo?